Faleminderit, i nderuar kryetari i kuvendit, kryeminist e deputet antar të qeverisë. Mendoj që propozimi i kryeministit është propozim i vendit, ka disa arsye se duhet të jetë dhe besoj që për krahë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, e para që nuk shqyrtohen dy herë të njëjta çështje. Është parim juridik në bisin i demos të foli kështu shumë latinisht, por neni 18 e ka rregulluar. E dyta, për sqarim të gjithë dhe opinionit publik, nuk nënkupton që këto mjete do t'i derdhen dikuj me automatizëm, por ministri i kulturës do të jetë ai që vendos për të ardhmen e tyre. Nëse mbesin ato mjete do të kthehen prapë në një destinim tjetër. Do mendoj që propozimi kryeministit duhet vetë në votim të tërheqet kë amendament dhe të vazhdojmë atutje. Faleminderit. Faleminderit ministër, atëherë